O njerës, përshëndetje, mirë se erdhët. Te, Naim Kapuqi edhe të Shpëtim Kamera, një përshëndetje për krejt shqiptarët. Sot e ka rollun një kerë një bishi vogël, edhe për çfarë arsye e kum zgjellu në kerë me bo review të jaukallëzoj tani, po mas pari, spidi që dashti ta dri dhe pa kamerën se që ka zanat, jaukallëzoj kerën pak e tani via petune. Let's go, spidi! Spidi falimderit, Jaran, që dora, shumë bej band këta video të smuta. Njerës, e kena sot fjallën për Audi RS3 dhe për ndryshe RS3-shen, po, a dhe shka është një interesant, Spidi? Me kanë të foljen në Kosovë, krejtë thujnë RS. RS3 njerës, i vitit 2016, arsye pse e para e kam shitje. E dyta, deri frek u konon në kategorin klasën e vete kompakte, u konon kere maj forte në Evropë, në botë mundin ma thonë, ne? Po që thashti, në vitin 2022 i ka dalë Mercedesi me A-klasën 45S, e për që ta, se kom marrë trivin, po e kom marrën gjeneratën e 2016, se atëhere u patkonon venin e parë. Njës, RS3, 2.5 litra, 5 cilindra me një lini, që da është një këshimi me njerë motore. Njerës, motor fantastike, që 2.5 litra, 367 kuaj fuqiko. Hajde ta dhejës me shpidi. Njerës, ki kërë, që e kërë ka dygmën, që të dhejësët, hajde. Trupi më tërqeth minë një herë kur të adhejzi këtë. E veshko pak të këtë auspulla të adhejzi. Njerës, modelet e reja s'kanë shonse. Ja kanë kajtë nonën Gjermani ata prodhus të këtën vekirëve të i vënu filterati mo, si më konën elektra për mdo këta kirët e reja pej vitit 2022 që janë të i prodhu për që ata emocionet janë definitivisht të ki kërë jo të modeli ri. Okej? Qashtu une me në njerës, mbra po rësë rakatel rëtësome për së në merë rakatel rëtësome ashke ose rëtësome auspuat që si ja kanë ndryshu dere me tani të audijat oval që janë edhe sidomos difuzorin e mal difuzorin njerës për mua zban me mungu të kjerët sportive si që është RS3-shi vazhdoj me tutje njerës ish prënari këti kjerët që nga ka shqit neve këtë kjerë ka bo vetëm pak dishka ndryshimin këtë kjerë ndryshimet janë felnet që i ka të Markës Aversus 20 edhe i ka ngjyros këta elementet e frenet në ngjyrën e verdh neon. Vazhdoj me tutje spidi, hajde. Mua sa për vete, kur ta shok këtë kerë pej për para, shka unë pëlqen është, do më thonë grilli në single frame që i thujnë të Audija, edhe sidomos përgjësi branike për para. Shka vrehet, ke ish pronore këti kjerët, shumë marak leu konun, e ka rujt kjerën, për jashtë asë i përmrenë, do më thonu nuk kina shumë grithje ose shtypje në karoseri, edhe përmrena e këshirë me që da shte. Hajde spidi. Nuk vrejët shumë që u përdor këti kjerë 81.000 km, se qashtë shumë kilometra i ka për momentin, më staroj me thashe 2016. Sa për vete, muhe, një sene që jëmë pëngon këto, të ki model,
është sistemi i navigacionit që del për jashta. Kja është nice, po mu pëm do këtë i vogël, se jam su me ata sistemat e maj për me 90 inch që janë të i bërë që tashti. Mu pëm do këtë që tashtë ke pak se i vogël. Në alë tanoli pak zonën. Për ndryshe, Audia a hungjësh në restre, a hungjësh në atre, nuk ndryshon shumë për mrena, përveç se për shambull timonin, e ka e, dhe më thonë, timonin me alkantara, në altë edhe poshtë, edhe 7 shpejci i ka, estronik, që është dhjetë. Sa për veti, mu ki kërë shumë për më pëlqen, sidomos të performanca, edhe unë kisha thonë njerës për me këshyrën, qëra, musti artë mërzi, kërën e kam shqitje, edhe 2 mu janë të qekja firm, që shes kërë të një ndroj, 39.900 frang e ka qmimin, 81.500 km, halos i ka arri që da. Sistemat asistentet, e këti kërët, e këna tempomatin me kontrolën e distancës, e kina mbajtjen e trakës automatike, edhe e kina do me thonën drive select, që janë ndrojmi profilin e vozitjes. Okay? Normal që une sa për veti i groj vetëm në dynamic mode. Okay? Spiti, shka kishtë thonë, apo shkojmë me bo një krok, bre, jaransë. Ulset sportive, une pak që jam i gjonë, se di jam unë i kisha groja ka 5 orë, 6 orë ish pa unë ndërprej me këtë kërë, se edhe pse janë me lukur, mu pëm dokën pak si të ngushta. Pe androjmë i shpejt këtë profilin e vëzitjes edhe pe qesmin dynamik, edhe kështë të ashtë i bro. Ta mush mi shpejt. Kështë të ashtë? Opa. Edhe kamerën zëmë për ma. Nëjse njerës, po do të më rujtë në zvijtë se pedimi që janë denimet. S'po gëzë shumë më gutë nga për dëvena që se një. Po dalëmi pak në autostradë. Apenin që në greka, ajerin aja turbo, apenin. Po ti mos falje, e të në endinjës. Nga, a, të falje. Mire kje. Nga në njerës. Nga në njerës. Qa, gove dhe policia ta dje përbara. Sim me pazdi që jena të armë. Ej. Emocione njerës, emocione ki kërë. Ska, ska. Në klasën kompakte, bisha pej bishave. Audi RS3-shi. Pak në tunel që dashte me hi njerës. Unë sa për veti vesh për tingun ja vlen me marrë ki kërë. Se s'ka mu, s'ka. Modelet e reja ka 10-20 decibel ma pakën. Janë të shku krejt në kundërtën, janë të i prish emocionet e kjerëve. E për që taj akum njësën unë me qëtë vlog, me qëta ingjëzime. Bro, maj është dhe ashtë, ja? Maj është dhe ashtë. Po t'kallëzaj, që pa pa. Njerëzina të ime një tunel, se këto edhe ma mirë një tinguj. Hajde, jashar! Edhe kërësitit baka, anito. Ka 3-10 kem kështë hipëm 120 për 2-3 sekunda. Nej, se për të brojmi me 2-3 sekunda. Qire?
A din ce bro? Kur ti ești vet, vejan, apo kupton? Kur mos kesh familie. Una van e kisha bleket kja, pa i gare pa. Nuk jam të bua i gare. Se mun është me i gra normal, në të kuc dhe kush. Kalzeja se shka është 2.5 litra. Që, edhe vesh e mush një jara kalzë, që. Të knosh, krejt. Së të vinë muzika, as MC Kresh, as tajnë, as kërkush e ish. Ke kjar fantazi njerës. Speedy, kalzëm ti muzika më raman, se të smirë shumë me kire. Qmi me 39.900. A ja vlen? Kur jo? Kur jo? Okej. Po për dije se kesh ka lidhja me kërë. Ta prishe shqitina? Ma prishe, ma prishe. 39.000 njerës këtenve vlera, normal se si gati si cilë kërë pjem vlera. Vlera kërëve në vesh nuk i bjen nëse i kje një gjusë milioni me i dhonon. Se që atërë janë ata kërë që nuk i bjen vlera. A tina, besoj që a 5 herë dikur ka me hy vlera. Se që da motora edhe Audi-a duke me jek, ka me jekën. Se silojnë shtetet. Nëse ka njerës që kanë interes më ardhë me bëhe një vëzitje me këtë kërë, shkryujem në Instagram, Naim Kapuçi. Videon e keni të Naim Kapuçi në TikTok. Ka me qitën edhe në YouTube. Mos arran e njerës dostin tem, jaranin tem që e banë krejt punën mas kamerës që prejnë videon, shpetim kamerën, jek nja plusin, banja në follow. Ata që e kuptojnë gjuhën zvisrone, munën edhe me bëhe një follow të CarBlogger Schweiz, me C. A mo anglisht, CarBlogger Schweiz, që e bëhe me do me thonë vlogin gjuhën zvisrone. Njerës, falënderit, shihemi me video në rallë. A? Qështë të bëhë? A? 100%. 100%. Tung njerës. Aj, tung.